Varfëria në Shqipëri dhërohet pabarazitë ekonomike ndërmjet vendeve të Ballkanit. Në këtë artikull, do të shqyrtojmë ngërçin ekonomik që po përjeton Shqipëria në krahasim me vendet fqinje të Ballkanit, duke u fokusuar veçanërisht në ndryshimet midis Shqipërisë dhe Maqedonisë, Kosovës, Malit të Zi dhe Serbisë. Pabarazitë ekonomike ndërmjet këtyre vendeve kanë shkaktuar një situatë paradoksale, ku vendet të tjera po përparojnë ndërsa Shqipëria mbetet prapa. Një nga arsyet kryesore të varfërisë në Shqipëri është mungesa e një strategjie afatgjatë dhe të qëndrueshme për zhvillim ekonomik. Ndërsa disa vende fqinje kanë ndërmarrë reforma të rëndësishme në sektorët kyç të ekonomisë së tyre, Shqipëria ka pasur sfida të mëdha të korrupsionit, mungesës së investimeve të huaja direkte dhe jo afatgjatësisë së politikave ekonomike. Kjo ka bërë që potencialet e vendit të mos shfrytëzohen në mënyrën më të mirë. Një faktor tjetër që ndikon në varfërinë e Shqipërisë është papunësia e lartë dhe shpërndarja e jo-efektshme e burimeve njerëzore. Ndërsa disa vende fqinje kanë investuar në edukim dhe trajnim profesional për të rinj, Shqipëria ende përballen me një sistemi arsimor të dobët dhe një mungesë të qartë të mundësive të punësimit. Kjo ka shkaktuar braktisje të masave të talentuara dhe përfshirje në fusha të paproduktive. Ndryshimet në infrastrukturë janë gjithashtu ndër faktorët që kanë ndikuar në pasurimin e disa vendeve fqinje dhe varfërinë e Shqipërisë. Maqedonia dhe Mali i Zi, për shembull, kanë investuar në rrugë dhe lidhje të transportit që kanë ndihmuar në rritjen e turizmit dhe tregtisë. Kjo ka ndikuar në rritjen e investimeve dhe krijimin e vendeve të reja të punës, duke kontribuar në zhvillimin ekonomik. Kosova dhe Serbia kanë ngritur nivelin e bashkëpunimit me vende të tjera dhe kanë bërë hapa të rëndësishëm në hapësirën e tregtisë ndërkombëtare. Kjo ka ndihmuar në rritjen e eksporteve dhe diversifikimin e burimeve të ardhurash. Shqipëria, nga ana tjetër, ende ka nevojë për të zhvilluar më shumë lidhje tregtare dhe diplomatike për të përfituar nga avantazhet e bashkëpunimit ndërkombëtar. Për të shpërbërë këtë ngërç ekonomik, Shqipëria duhet të ndërmarrë hapa konkrete për të mbështetur zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik. Kjo përfshin reforma në sistemin arsimor për të përmirësuar kualifikimin e të rinjve dhe përgatitjen e tyre për tregun e punës. Investimet në infrastrukturë dhe energji alternative do të ndihmonin në rritjen e atraktivitetit të vendit për investitorët e huaj. Përveç kësaj, një politikë e përqendruar në luftën kundër korrupsionit dhe përmirësimin e klimës së biznesit do të ndihmonte në rritjen e besimit të investitorëve dhe zhvillimin e sektorëve të ndryshëm ekonomik. Në përfundim, ndryshimet midis Shqipërisë dhe vendeve fqinje në Ballkan përbëjnë një sfidë të rëndë për zhvillimin ekonomik të vendit. Varfëria në Shqipëri ka shumë faktor kompleks, por një angazhim i përshtatshëm dhe strategjik në fushën e ekonomisë, edukimit dhe infrastrukturës do të mundësonte që Shqipëria të kapë rreshtat e vendeve fqinje në përparim dhe zhvillim ekonomik.